Horrible, horrible. Komiteti Botror i Paqes i përfaqësuar nga zëvendës presidenti Rabit Sadik Umbrëm dau çmimin ambasador dhe lideri paqes botrore. Komiteti Botror i Paqes i 202 vendeve të botës, duke u bazuar në aktivitetet e tij, dekoroi me vejp Abdiun me titullin ambasador i paqes botrore. Ai është i diplomuar në Fakultetin Juridik në Prishtinë, është magjistër për menaxhim me media dhe multimedia, themelues i televizionit të parë shqip folës privat në të gjitha trojet shqiptare në vitin 1992. Si dhe themelues dhe kryetari klubit Rotarian të Tetovës, po ashtu edhe si aktivist është marrë dhe më shumë punë të tjera të cilët gjithmonë në rend të parë kam pasur paqen. Duke vlerësuar punën e tij të palotshme e cila gjithmonë ka qenë në binar të paqes, është një figurë që vazhdimisht po ndërton dhe po punon për paqen dhe mirëqenien e të gjithëve, tha zëvendës presidenti i Komitetit të Paqes Botërore Rabit Sadiku. Ndihem shumë i privilegjuar që sot në këtë ceremoni të veçantë më jepet rasti që në emër të Komitetit Botror të Paqes të 202 vendeve të botës dhe në emër të presidentit Dr. Gjojoto Suntani të ndajmë dy çmime para jush nga një institucion kaq i lartë ndërkombëtar me titullin World Peace Leader dhe Ambassador for Peace. Është knasi dhe privilegj që ju ndodheni sot në këtë mjedis të mrekullueshëm të familjarëve, miqve, e shokve, të njerëzve të artit dhe të kulturës shqiptare. Ne të gjithë padallim e kuptojmë që në këtë rast kemi të bëjmë me paqedashës, diplomat, por edhe njerëz human, misionar të paqes dhe të humanizmit njerëzor. Duke falemenderuar për vlerësimin e bërë tani më ambasadori i paqes me vajp Abdiu theksoj se ndjehet i privilegjuar për titullin, i cili, si shta i, vetëm duhe obligoj që të punoj më shumë për paqe në nivel shtetërore më lartë. Për mu është një nderi i veçantë, se unë do t'i shushroj të çmimin nga njerëzojnë ku do t'i leshë. Unë thash qendër e kemë Tetovën, e kemë Prishtinën, e kemë Gostivarin, kështu që për hapësirë gjeografike kemi të mjaftushme. Uroj që rinia shqiptare t'i dedikot kështë me mërinis, familjes dhe miqve, së bashko sfida të t'i kalojmë drejt integrimit dhe përgjësive ndërkomtare, respekt dhe konsiderat. Çmimi lideri paqes botërore shkoi për ambasadorin e paqes Tahir Shabanin, i cili potencoi se është kënaqësi shumë e madhe për të që titulli lideri paqes botërore ta merr nga Tetova, duke vlerësuar potencialin e paqes që i nevojitet vendit dhe njëherë duke falemënderuar Komitetin e Paqes për vlerësimin e bërë. Ai po ashtu në vizoi se së bashku me ambasadorin e paqes me vajp Abdiun do ta bëjnë të pamundurën për të ngritur në nivel sa më të lartë paqen në këto vende. Qenia njerëzore dëshiron një periudhë të gjatë të mirëqenies materiale. Ata duhet të sillen në mënyrë të qetë dhe të dobishme për njëri tjetrin, thot Winston Churchill. Kurse nëna e madhe shqiptare Nën Tereza, thot paqja fillon me një buzëqeshje. Dhe pikërisht këtu duhet ndalem se në krimtarinë time 20 apo 30 vjeçare gjithmonë jam munduar të jap buzëqeshje nëpërmjet ekranit të televizionit, po edhe kështu si personalitet, sepse Tetova dëshiron që çdo kujt i thuash mirëmëngjes, mirëdita, mirëmbrëma, si jeni. Do më thonë, jo të mbash kokën lartë dhe unë besoj që këtë ja kam arritë. Prandaj edhe më ndjehem krenar që sot jam këtu për para jush. Besoj që ky çmim i paqes që sot më jepet nga Komiteti i Paqes Botërore do të inkurajoj edhe më tepër në drejtim të dërgimit të mesazhit të mirë çdo herë, edhe nëpërmjet ekranit, por edhe nëpërmjet me, edhe nëpërmjet familjes së antarëve të familjes time. Në manifestim i pranishëm ishte edhe kryetari i komunës së Vitis, Sokol Haliti, i cili përgozoi laurat e çmimeve duke vlerësuar se Tetova e kishte nderin që të jetë një gojire e këtij eventi madhështor dhe duke ju premtuar ambasadorit me vajp Abdiu dhe liderit Tahir Shabani që do të kenë mbështetjen e Vitis, por edhe Kosovës, për aktivitetet e tyre paqësore që do t'i zhvillojnë në të ardhmen. Ndihem te për inderum që sot po ndërruen dy personalitete, njërin nga Vitinja dhe tjetrin nga Tetova, dy personalitete që vërtet kanë kontribu shumë. Tashme 30 vite këta punojnë pa ndërprej, si qeshma që rrell pika pika dhe kur nuk le pa uj, vërtet rutinalisht pa ndërprej në qështjen kombëtore, në qështjet lokale, në qështjet humanitare, në qështjet e medjave shkruame elektronike, në qështjet diplomatike dhe në gjithat e tjerat.
Manifestimi për ndarjen e çmimeve u mbajt në Hotel Merkur, ku të pranishëm ishin intelektual rotarian mbi të gjitha mbështetës të paqes nga vendi dhe rajoni. Ndërkaq, Komiteti Botror i Paqes është një institucion i bashkësisë ndërkombëtare dhe u shpall në qytetin e Bazelit në Zvicër më 7 mars të vitit 1997. Vizioni dhe misioni është të ftojmë mirësinë e 202 vendeve dhe popullit ndërkombëtar për të bashkëpunuar në ndërtimin e paqes, vëllazërimit dhe modestisë si një familje e tokës.